këta e mbyllën. Ky është akt i turpit. Ky është akt i kapitullimit, por të ardhmen nuk kanë. Kjo mazhorancë e glabruar nga krimi ka vetëm një alternativë: të hap rrugë zgjedhjeve të parakoshme. Parimet janë të pathyeshme. Ndaj edhe sot kryetarë shqiptar protestojnë bashkërisht. Unë ju garantoj se aty në miting, po ja u lejuan dhe se ja u censuruan, do të gjeni jo qindra, po mira socialist dhe njerëz të paparti. Këta kanë frikë të mërshme nga krimet e tyre, nga krimet që kanë krye dhe nga krimet me cilat ushqehen. Se ne jemi të vendosur, vendosëpëria jonë është absolute. Beteja për krimin është betej për ekzistencen, ose jo, të demokracisë shqiptare dhe të shoqërisë shqiptare.